تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Gjithë lavdia i takon vetëm Allahut. Ata e lavdrojmë, ata e falenderojmë, ati i shprehim lavdi, pre ti kërkojmë dim dhe pre ti kërkojmë falje. Kërkojmë mbrojtje tek Allahu nga e keqja e vetes son dhe nga të këqia të veprave tona. Kë e udhëzon Allahu nuk ka kush që e devion, dhe kë e devion Allahu s'ka kush e udhëzon. Dëshmoj se nuk ka të avuruar të drejt përveç Allahut një, i cili nuk ka ortak dhe nuk ka rival, dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i ti, i zgjedhuri dhe i dashur i ti, dhe besniku për shpalljen e ti, salavatet dhe selamet e shumëta të Allahut qofshin për të, për familjen e ti dhe të gjithë shokët e ti. Fjala me vërtet është fjala Allahut. Rruga me mirë është udhëzimi Muhamedit sallallahu aleyhi wasallam. Gjerat më të këqia janë shpikjet në fej. Se cila shpikje në fej është bidat, se cili bidat është devijim, dhe se cili devijim është në zjarën e xhehenemit. O robërt Allahut, kini frikë Allahun dhe dijeni se frika ndaj Allahut të lartësuar, takuaja, devotshmëria është pajisja më e mirë, me të cilën njeriu arrin deri tek knatësia e Allahut. Ka thënë Allahu i lartësuar: "Wa tazawwadu fa inna khayra az-zadi at-taqwa. Wattaquni ya ulil albab." Pajisuni me gjërat që ju nevojiten për rrugë dhe dijeni se pajisja më e mirë është devotshmëria. Prandaj friksomuni mua, o ju që keni mend. O vëllezër besimtar, sot na kanë filluar momentet më të mira dhe ditët më të vlefshme të dunjas. Në to është betuar Allahu, që ta shfaq vlerën e tyre dhe ka thënë: "Wal fajri wal layalin ashrin wash-shafi wal watr." Betohem për muzgun e agimit dhe për 10 netët. Betohem për çiftin dhe tekun. Këto 10 net janë 10 ditët e para të Dhulhijhës. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Ma min ayamin al-amalu as-salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ashr." Nuk ka ditë kur veprat e mira janë më të dashura tek Allahu sesa në këto 10 ditë. Qalu wal al-jihadu fi sabilillah, tham as lufta në rrugën e Allahut, tha wal al-jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi malihi wa nafsihi wa lam yarji' min dhalika bi shay. Ka thënë as lufta në rrugën e Allahut përveç dikujt që del me shpirtin dhe pasurinë e tij dhe nuk kthehet me asgjë prej tyre. Transmeton Buhariu. Këto 10 ditë janë ditë të bekuara. Në to shtohen mirësitë dhe ngrihen gradët. Në këto 10 ditë adhurimet me të cilat njeriu mund t'i afrohet Allahut janë të shumta dhe të lloj-llojshme. Në to mblidhen bazat e të gjitha adhurimeve. Përsëritja e shpeshtë e dëshmisë së tauhidit, namazi, agjerimi, sadakaja, haxhi, kurbani, përmendja Allahut, duaja dhe të tjera. Nuk ka periudhë tjetër të vitit ku bashkohen të gjitha bazat e Islamit si në këto ditë. Prandaj këto janë ditë të plotësimit dhe përsosmërisë. Në këto 10 ditë duhet të shtohet dhikri, përmendja Allahut, me tekbir, tehlil, hamd dhe format të tjera të dhikrit, që janë të ligjshme në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allahu i lartësuar ka thënë: "Wa yadhkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumat."
dhe ta përmendi emrin Allahut në ditët e ditura. Këto janë 10 ditët dhe ka thënë Wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, dhe përmendni Allahun në ditët e numëruara. Këto janë ditët e tashrikut. Preferohet shtimi i tekbirave në këto ditë duke ngritur zërin burrat. Transmetohet nga Omeri nga Ibn Omeri dhe Abu Huraira radhiyallahu anhum se në këto ditë kanë dalë në treg dhe kanë bërë tekbire dhe kështu kanë filluar njerëzit e tregut të bëjnë tekbire nga shkaku i tekbireve të tyre. Omeri radhiyallahu anhu bënte tekbire në tendën e tij në Mina me zë të lartë dhe dëgjohej deri në xhami. Dhe kështu bënin tekbire njerëzit që ishin në xhami dhe ata që ishin në treg, saqë e gjithë Minaja dridhej nga tekbiret. Këto tekbire përmbajnë madhrim të Allahut, shprehje të teuhidit dhe veçimit të Allahut me adhurim dhe lavdrim dhe falënderim ndaj tij. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, wa lillahi alhamd. Allahu është më i madhi, Allahu është më i madhi. Nuk ka të adhuruar të drejtë pos Allahut. Allahu është më i madhi. Allahu është më i madhi dhe atij i takon të gjithë lavdia dhe falënderimi. Namazi është vepra më e mirë dhe më madhështore, me të cilën njeriu i afrohet Allahut. Prandaj muslimani duhet të ashtojë namazin në këto 10 ditë. Dy rekatet falura në këto 10 ditë janë më të vlefshme se dy rekatet falura në natën e Kadrit. Besimtari duhet të përpiqet ta falë secilin namaz të obliguar në kohën e vet, në xhami me xhamat. Pastaj të shtojë nafilet dhe ta bëjë këtë periudhë dhe këtë sezon pikë kthimi dhe sezon përmirësimi për jetën e tij. Agjerimi është një ndër ibadetet më të vlefshme të trupit. Si vepër e mirë, preferohet agjerimi në këto ditë deri në ditën e 9. Këto 9 ditë i ka agjeruar Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma dhe i ka agjeruar Mujahidi si dhe dietarët e tjerë. Nevaviu ka thënë, agjerimi i këtyre ditëve është shumë i preferuar. Agjerimi i ditës Arafatit është agjerimi më i vlefshëm vullnetar i gjithë vitit. Preferohet të agjerojnë ata që nuk janë në haxh. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është pyetur për agjerimin e ditës Arafatit dhe ka thënë, "Siyamu yawmi Arafa" Inni ahtasibu ala Allahi en ju kaffira senet e leti qablehu wa senet e leti ba'de. Agjerimi ditës Arafatit shpresoj tek Allahu që i falë mëkatet e vitit kaluar dhe vitit të ardhshëm. Transmeton muslimi. Kjo është dita e faljes së mëkateve, çlirimit prej zjarrit dhe dita kur Allahu krenohet para me lajkeve të ti me besimtarët që janë bledhur në rafshin e Arafatit. Pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam ka than ma min jaumin أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة وإنه ليتنو ثم يباهي بهم الملائكة فيقول ما أراد هؤلاء. Nuk ka ndonjë ditë kur Allahu liron robër të tij prej zjarrit si dita e Arafatit. Ai afrohet, pastaj krenohet me ta para melajkeve dhe thot çfarë duan këta. Transmeton Muslimi. Në këto ditë preferohet shtimi i sadakave dhe zekatit për ata që e kanë obligim zekatin. Shtojeni mirësinë dhe afërsinë mes muslimanëve, duke u kujdesur të pasurit për të varfrit dhe duke i dashur të varfrit të pasurit. Dita e 10 e këtyre ditëve është dita e Bajramit, dita e Kurbanit, dita e flijimit dhe sakrificës. Kjo është dita më e madhe e Haxhit. Në të plotësohet Haxhi, kurse ata të cilët nuk kanë mundur të jenë në Haxh i afrohen Allahut me therjen e kurbanëve të tyre. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë a'zamu al-ayami 'inda Allahi yawmun nahr. Dita më e madhe tek Allahu është dita e kurbanit. Transmeton Abu Davudi dhe Ahmedi dhe Albani thotë sahih. Haxhilerët në këtë ditë janë afër shtëpisë së Allahut dhe i therrin dhuratat e tyre në Mekë, duke falendëruar dhe duke madhruar Allahun për dhuntinë e tij të pafundme. Edhe muslimanët e tjerë në përcepat e botës i therin kurbanet për ta falenderuar dhe madhruar Allahun për përsosjen e fesë, plotësimin e dhundis dhe furnizimin me të mirat panumërta. Prandaj, është e liqme që njeriu i cili ka ndërmend të therë kurban në ditën e Bajramit, kur hynë këto 10 ditë nga sot, të mos presë asgjë prej thonjve, qimeve ose lëkurës së ti, duke i përngjar edhe kështu haxhilerve. Therja kurbanit është sunet i fuqishëm. Enes ibn Malik radhiyallahu
anhu, transmeton se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam bante kurban dy desh të majmë dhe me brirë, thoshte bismillah, Allahu akbar, dhe i therte me dorën e tij, muttafaqun alaihi. Kurbani duhet të jetë prej llojeve të bagtive, deveve, lopëve, dhive ose dhënve. Duhet ta ketë moshën e plot dhe të mos ketë të meta. Mosha për devet është 5 vjet, për lopët 2 vjet, për dhit 1 vit dhe për delet 6 muaj. Të metat që e bëjnë kurbanin të pavlefshëm janë verbria e qartë, shurdhria ose mungesa e veshve që është e dukshme, çalimi i dukshëm i kafshës, smundja e dukshme dhe dobësia e madhe që tregon se nuk ka mish. Këto mangësi e bëjnë kurbanin të pavlefshëm, kurse mangësitë e tjera e zvoglojnë vlerën e tij. Sa më plot, më e vlefshme dhe më e shtrenjtë jetë kafsha, aq më mirë është për ta adhuruar Allahun me thërrjen e saj. Allahu i lartësuar ka thënë: "Len yanala Allahu luhumaha wala dima'uha, walakin yanaluhu at-taqwa minkum." Tek Allahu nuk shkon mishi e as gjaku i tyre, por shkon devotshmëria e zemrës suaj. O Robert Allahut, në këto 10 ditë shtoni ibadetet vullnetare dhe veprat nafile. Ngaroni me çdo vepër të mirë. Besimtari mundohet t'i afrohet Allahut me çdo vepër të ligjshme, siç janë leximi i Kuranit, tekbiret, namazi e të tjerë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Aleike bi kathrati sujud, fa innaka lan tasjuda lillahi sajdatan illa rafa'aka Allahu biha, illa rafa'aka Allahu biha daraja wa hatta 'anka biha khati'a." Bëj shumë sejdë. Me secilën sejdë që e bën, Allahu të ngrenë një gradë dhe ta shlyen një gjuna, transmeton Muslimi. Kini frikë Allahut, ruhuni zemrimit të tij dhe shfrytëzoni sezonet e mirësive, ato ikin shpejt dhe harxohen më një herë. Bëni mirë për vetët tuaja dhe shtoni pasurinë e mirësive për vete me vepra të mira, që ta gjeni shpërblimin në momentin kur do të jeni më nevojtar. O Allah, na jep sukses për veprat e mira para vdekjes, na udhëzo për shfrytëzimin e mundësive para ikjes së tyre. Na frymëzo për përgatitje para paraqitjes para teje. Na u përgjigj lutjeve tona, na i prano të mirat tona, na dhuro knaqësi në adhurimet tona, o Zotë i qiejve dhe i tokës. Allahu mbekoft mua dhe ju me Kur'an dhe Sunet, na e bëft të dobishëm se cilin përkujtim në to, gjdo urtësi dhe se cilin ajet, i them këto fjalë që i digjoni dhe kërkoj falje të Allahu për mua dhe për ju, nga se cilin më kap dhe gjuna, kërkoni falje ati, sepse i është falë si më shiruesi. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه أجيث لفديه يتقن الله فرمرسيتتي تجيث فلندريمت يدريتوماتي برجدو سكسز وجدو دنتي. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejtë posa Allahut një dhe i vetëm dhe i pastër nga çdo orta kri. Dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i Allahut dhe thirrës për udhëzim dhe drejtësi. Salavatet dhe selamet e Allahut qofshin për të, për familjen dhe për shokët e tij në përgjithësi. O robër të Allahut, kini frikë Allahut me të vërtetë si i takon madhrisë së tij. Mbushini këto 10 ditë me vepra të mira dhe me dhikr dhe dua. Këto janë ditë të shumëfishimit të të mirave, prandaj përmbusheni hakun e tyre, shfaqini tekbiret, tehlilet dhe hamdin, sepse këto janë simboli i këtyre ditve. Shfrytëzoni këto ditë të vlefshme para se të vijë momenti kur do të pendohet dhe do të dëshpërohet ai i cili nuk ka qenë i plot në vepra, por ka pasur mangësi. Veproni para se të kërkohet kthimi, por nuk ka më kthim dhe nuk ka përgjigje për këtë kërkesë. O Allah, na i prano veprat e mira, me të vërtet ti gjithë dëgjuesi, i gjithë dishmi, na falë ne, me të vërtet ti e falësi dhe i gjithë mëshirëshmi. O Zotë ynë, na jep të mira në dynja, të mira në ahiret, dhe na mbro nga dënimi i zjarit. O Allah, na ruaj nga të këqijat dhe sprovat, të dukshmet dhe të fshetat. Dijeni se Allahu i lartësuar ju ka urdhruar që të dërgoni salavat për pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam, duke filluar me veten e ti, pastaj duke i përmendur me lajket,
që janë lartësues dhe adhurues të Allahut në lartësi dhe në radhë të tretë duke ju përmendur ju besimtar dhe ka thënë inna Allahe wa melaikatehu yusalluna ala an-nabi ja ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Me të vërtet Allahu i jep salavat pejgamberit dhe melaikët i lutën Allahut për pejgamberin për salavat. O ju që keni besuar, dërgoni salavat dhe përshëndeteni me shumë selam. Dhe ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush më dërgon mua salavat një herë, atij Allahu i jep salavat 10 herë. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بمنك وكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم آت نفوسنا تقواها زكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون. ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا. وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً.